Policia shqiptare akuzoi për spionazh dy shtetas rus dhe një ukrainas arrestuar për përpjekjen që të hynin në një zonë të kufizuar ushtarake dhe më pas përkatjen e rojeve atje me sprej paralizues nervor. Ndërkohë edhe 4 persona me komsi çeke u arrestuan për hyrje në një fabrikë ushtarake në Poliçan në jug të vendit. Të dyja këto incidente në Shqipëri vinë në mesin e një dileme të vazhdueshme të shteteve të BE-s, lidhur me thirrjet e Ukrainës për të ndaluar hyrjen e turistëve rus në blok. Letonia, Lituania dhe Polonia e ndaluan lëshimin e vizave të reja turistike për shtetasit rus, me njerë pas pushtimit të Ukrainës nga Moska. Finlanda njoftoi javën e kaluar se do të zvoglonte përpunimin e vizave në vetëm 10% të rasteve. Vendet e tjera të BE-s, përfshirë Gjermaninë dhe Portugalinë, kanë zgjedhur një qasje më të kujdesshme. Ukraina po e bën presion Bashkimit Evropian që të ndaloj hyrjen e turistëve rus në blok, por ka hasur në reagime të ndryshme. Kjo çështje merr peshë kryesore tani, në një takim të ministrave të jashtëm të blokut që zhvillohet në Pragë në 31 gusht, ku 27 anëtarët e tij do të peshojnë mundësinë e daljes me një qendrim të unifikuar lidhur me vizat afatshkurtra për shtetasit rus. Incidentet erdhën gjithashtu në kohën kur anijet ruse po kryen një sër manovrash në detin Adriatik. Sipas të dhënave të radarëve dhe një interviste në La Repubblica të shefit të shtabit të mbrojtjes, admirali italian Cavo Dragone, tre njësi të ndryshme ruse kanë hyrë në zonë javën e kaluar. Ato përfshin destroyerin admiral Tributus, anien Nikitich Tatishchev dhe kryqëzorin Varjag, sa kaq fregata admiral Grigorovic ka operuar në detin jonë.